Ta në gja tha pak për para, që ju dikush ju ka siel në një kohë foton e një punojnësi të gardës, një funksionarit gardës, duke ju thënë që ky është personi që ka vrar njeri unë tuaj. Po, ka, është e vërtet, e ka e vërtet, e ka siel. Si është kjo histori, si pas jush? Duke, po, e ka siel, që ishtë duke ta ishtë nëzitur në njerës tjerë, në kërkesh dash, për të kryu këte, dhe më thënë që netë në fusin e në veprime mesjetare për gjakmarrje, ne edhe sikur, ne nuk jemi me kodin e Hammurabit, nuk jemi, me, jemi civil, ne ja kemi lanë shtetit të drejtësis, hakmarrje e bëd, të bëhet si pas ligjit, jo si pas konceptëve që ka zona ose krahinat e ndryshme. Nuk keni marrë asnjë shpërblim nga shteti për këtë ngjarje? Vetëm drejtësi. Nuk keni marrë asnjë shpërblim nga shteti këtë ngjarje? Jo, jo, shiko se, se është shpërblimi. Avokatia shtetit, kundërshtim me vullnetin ton, ka propozu Strasburgut, gjukatë Strasburgut, se qeshtja të pushohet, se ne kemi bëllë i padinë Strasburg, të pushohet dhe të jepet të marri Tirana për gjukim. E kuptan, duke, kjo do të thotë, të pajtohesh me vrasin, kundrejt një shmimi, në më thanë, jo simbolik, po shmime jo të vogla, ishtë për çdo familje, për çdo pjestar të familjes Aleksit. Dhe ne këte mi refizu disa herë. Nuk e kemi, s'kemi kërkuar, as kërkojmë kur, se gjaku e Aleksit të paguhet, në më thanë, të shpërblehet. E kuptaj. Nga askush. Ndërsa, vendime gjukatë, se për fëmijët, pensionet janë çështje tjetër, ato janë, nuk kanë lidhje me hetimin, me gjykimin. Ato nuk janë shpërblim, janë nuk kanë lidhje me qeverinë, nuk është takon sipas nuk janë shpërblim i qeverisë, ligjit fëmijëve që nuk kanë babain. Sipas ligjit civil, e qartë. Ndërsa gjitha këto si tha Artani janë reale, nuk e them për mbështetjet, po pse asnjëherë ne nuk kemi insistuar dhe nuk kemi pranuar që të nërhym në prokurinë në gjukatë, kemi thënë vetëm drejtësi dhe drejtësi. Ne kur nuk të heshtim, Jonida, se kërkurin drejtësi, kur nuk të të pushojmë. Por, kjo është e qartë për sako edhe pavarësisht se, nizo, jeni të gatshëm të flisni edhe në media sa herë. Së mjepe të rase, ne, po, pa tjetër, po them edhe Niza, ja, unë nuk ka, thash, nga kjo prokurinë, që vjen nga e kalura, e ndikuar nga ideologjia berishiste, nuk mund të nxjerrë të vërtetën, sepse ato nuk duan, jo se nuk kanë aftësi profesionale, nuk duan ato që thrasin ish kryeministin, thrasin ato që tha Artani, presidenta, prokurorin e përgjithshme. A ishtë Arben Krajak, duke qenë përgjesi i hetimeve të Prokurorisë speciale ka patur konflikt interesi me çështjen tonë. Të kuptoj. Këtë do të them edhe në ambientet tjera, sepse ky ka qenë në varësi të LSI-s, ka qenë në varësi të kryeministit, ish kryeministit. Ai ka shu dërguar ministrin e infrastrukturës, ku ka qenë këtë, ish kryetari i Partisë Demokratike, e ka dërguar çështën në gjyq me defekt jashtë afatit dhe pa marrë pandehur, dhe gjykata ka pushuar çështën për fajt e Arben Krajës. E kuptoj. Problemi ka shumë probleme. Do t'i kthehemi përsëri gjithë raportit që keni pasur me drejtësinë mbarjes çështjes. Gëzoja. Po, patjetër. Patjetër. Ma thuaj edhe diçka, po ne do kthehemi prapë me ju. Të dish. Po, dashish. Pse edhe ajo prokuria ka po ka përgjigje, po se po ka edhe ndikim nga ndërkombëtarët. Ish ambasadori amerikan, pa të thënë. Saliu është burr shteti, ndërsa Lulzi Basha yll nxitje. Kto janë tinguj që i kanë shkuar prokurisë atëhershme dhe tash që kanë mbështetje amerikane. Kto nuk thon, ato nuk thon hapurt. Po, e kuptoj analizën që bëni ju. Kur përmendin vjedhje, megjithatë, përmendin vjedhjen e Arkës Peshku dhe nuk thonë se qeveria shqiptare vrau njerëz në bulevard. E kuptoj.